Ku të pëlqen të këndosh më shumë? Punë e mirë është, janë dhe lokalet, po dasmat janë të mira. Janë dhe dasmat. Po dasmat janë, se baronat, punë, lokalet, nuk them se si janë të mira, janë shumë të mira, se njeriu do të argëtohet, po dasmat janë të mira. Ke pasur në një episod sikletshëm në ndonjë dasëm? Shiko, kur vemi në për dasma, njeriu vetëm e pazare, normal, e kupton? O shok, themon, leku të josh, të nxjerrë zërin të gjitha. Po pata problem në një dasëm. I thashon, ti këtu, tani çfarë do, do lek të hedhura, apo do lek të, do me thënë kaparin, se këshu funksion. Ne nuk e kemi pasur këshu, po këshu erdhen ngjarjet edhe situatat këshu erdhen dhe do t'i përgjigjesh, do me thënë, situatës. Jo, tha, këto i këtë tua, lek të nusës, tha, i ka mu, tha, lek të, a, qatë vinë me tavolini dua unë, i thashu, të kaparin. Kë filloj, të merte dhe ato. E ndërpreva dasë më nuk. E vërte. I thash, shok i dashur, i thash, stopa engu këtu, i thash, e kemi lëngë shtu, i thash. Dhe me dhe e ka fjallin që ta kanë bërë dhe borës. Pastaj një tjetër ishte që shumë që flia i, ishim në një dasëm, tregoj i kuletën fare bosh, edhe erdi ajo e shoqa, tha, a, ma, tha, mos jam erë këto lekë të fundit, nuk i dua fare, i thash. Po tash, ka dhe kështë ka dashë. Pa tjetër, pa tjetër, se në kaj shumë vite... Nuk i dua, i thashën, to leka ma në meri, i thashën, vetë. Në mi le kuletën e burit bosh, më thamë.